Ishku i Ministri i Kosovës Bajram Recepi ka ndruar jetë pas një smundje për të cilën ishte duke u trajtuar në Stambol të Turqisë. Recepi ka ndruar jetë sot rreth orës 9:45 minuta. Bajrami ndodhej në koma prej disa muajsh dhe për shkak të gjendjes së rëndë nga qendra klinike universitare e Kosovës, ishte transferuar për në Turqi. Ai fillimisht ishte shtrirë në qendrën klinike universitare të Kosovës, ku edhe është nështruar operacionit, mirë po për shkak të gjendjes së rëndë ishte transferuar në Turqi. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e sotme ka formuar Komisionin për organizimin e ceremonisë mortore për vdekjen e ish-kryeministrit të Kosovës, Bajram Recepi. Kryeministri në detyrë Isa Mustafa me këtë rastas se Kosova sot ka humbur një personalitet, një mjek të mirë, një humanist para, gjatë dhe pas luftës. A i thasë është vështirë të thujem përshtypjet për Bajram Recepin. Kosova dhe shoqëria do t'jen mirë njohës ndaj Recepit për kontributin e dhënë, tha Mustafa. Në krye të këtij këshilli është Hajreddin Kuçi, ndërsa antar do t'jen ministrja në detyrë e kulturës Vlora Dumoshi, ministri në detyrë i punëve të brendshme Skënder Hyseni, ai FSK-s Aki Demolli, ministri në detyrë i arsimit Arsim Bajrami, kryetari i Mitrovicës Agim Batiri dhe një antar i familjes.